Miqtë e programit Muzik Plus, kemi mbritur në një tjetër pjesë me të vërtet shumë të rëndësishme. Ditë pas dite ne përcjellim gjithashtu informacione nga më të ndryshmet, por njëkohësisht sillim në vëmendjen tuaj aktivitete nga më të ndryshmet që të rinjt zhvillojnë mbi të gjitha në kuadër të nismave të ndryshme që ata mund të ndërmarrin. Në ditën e sotme me ne në studio do të jenë disa nxënës të cilët vijnë nga shkolla Themistokli Gërmenj këtu në Korçë, më konkretisht me ne në studio do të jetë Kristi Zoto, Jessica Isa, Amanda Qos si dhe Andrea Dunka. Përshëndetje dhe mirë se keni erdhur. Përshëndetje. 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 Mirëmëngjes, përshëndetje. E përmenda pak më parë, her pas here ne prezantojmë nisma me të vërtet shumë të rëndësishme të cilat vijnë nga të rinjtë e qytetit Korçës, por edhe nga nxënës sikurse jeni dhe ju. Nisma juaj më e fundit titullohet Duaje botën ashtu siç do veten. Pra, titullohet kështu projekti që ju sapo keni zhvilluar. Si lindi ideja për realizimin e tij dhe si e keni konkretizuar? Në kuadër të ditës së edukimit mjedisor, së bashku me profesorin ton Vasilika Karapanço, me të cilën zhvillojmë lëndën e gjeografisë, neve morëm një nisme për një projekt me mbrojtjen e mjedisit. Si fillim projekti ishte me përmasa të vogla, më pas vendosëm që ta zgjeronim atë duke dhënë një prezantim më të madh edhe për nxënës të tjera. Atëherë kjo e gjitha nisi si një orë mësimore, duke bërë një projekt për shkollën, jo për të parë në qendër rinore. Kjo nisi për një projekt për të sensibilizuar nxënësit bashkëmoshatarët tanë për të mbrojtur mjedisin, edhe për të ndihmuar qytetin ton që është një vend kaq i bukur turistik që ti sa më pas. Por më pas, duke parë dhe punën shumë këmbgulse të gjithë grupit tonë, ky projekt arriti të merrte përmasa më të mëdha, prandaj dhe ne vendosëm që ta bënim atë publik duke e shfaqur për të gjithë qytetarët tanë në qytetin e Korçës. Por më pas, neve bashkëpunuam të gjitha vitet e gjimnazit tonë, domethënë klasat e dhjetë, të 11 dhe të 12, duke marrë të gjithë nxënësit që ishin të interesuar nga klasa. Por fal punës tonë këmbgulse, ky projekt mori përmasa të mëdha dhe ne vendosëm që ta bëjmë atë më të hapur, duke e quajtur si një vlerë që mund të marrin qytetarët dhe moshatarët e qytetit tonë për të mbrojtur mjedisin tonë, sepse siç e dimë ne kemi një qytet shumë të bukur, që ku e vizitojnë nga shumë turistë, por shumë afër qendrës së qytetit ka vende plotësisht të ndotura me shumë që nuk na nderojnë neve dhe atë që ne përfaqësojmë. Prandaj ne vendosëm që ta shfaqim këtë projekt në qendër rinore, duke e menduar si një ndërgjegjësim për moshatarët tanë dhe brezin e ri që po vjen. Kristi dhe Andrea sapo na kanë prezantuar pikërisht me hapat e para dhe konkretizimin e këtij projekti me të vërtet shumë të rëndësishëm edhe në kuadër të ndërgjegjësimit të qytetarëve pikërisht për të mbrojtur gjithmonë edhe më tepër mjedisin, por duke arritur në fund të këtij procesi, cilat konsideroni ju si pika suksesi? Atëherë ishte një proces relativisht i gjatë, pasi u morëm rreth një muaj me realizimin e të gjithë projektit. Ajo që do të konsideroja si pikat më të forta dhe ajo çka ne arritëm që të vërtet të pasqyronim realitetin ashtu siç ishte, ne realizuam një video me atë që fashojnë turistët kur vinë në Korçë, atë se si është realiteti. Filmuan pikat më të ndotura në qytetin e Korçës në mënyrë që të sensibilizoheshin dhe qytetarët që jetonin aty, që të kishim si të thuash një benefit nga kjo të pastrohesh, të fillonte vërtet të lëviste diçka. Atëherë pjesë e videos ishte edhe shkolla jon, e cila nga qytetarët përreth dhe nga banorët që jetojnë aty e përdorin atë si një kosh plerash, duke i hedhur gjithë mbeturinat e tyre sa herë që kalojnë brenda shkollës dhe kjo është një gjë shumë shqetësuese për ne nxënësit, pasi ne bëjmë mësim dhe kalojmë gjysmën e ditës në atë shkollë dhe duam që me anë të asaj videos, të cilën e kemi paraqitur në YouTube, ata të shohin çfarë po i shkaktojnë ne nxënësve, mjedisit dhe shkollës ku ne zhvillojmë mësim gjysmën e ditës. Ndotja në qytetin e Korçës, aktiviteti shkollës Themistokli Gërmenji është dhe videoja të cilën e kemi parashitur në YouTube. Ky projekt akoma nuk ka përfunduar, kemi akoma punë për të bërë. Sigurisht një ditë ne do të dalim personalisht të gjithë të nxënësit që morën pjesë në këtë projekt dhe do të pastrojmë qytetin e Korçës duke bërë gjithashtu një video për ta shfaqur sërish, për të sensibilizuar sërish njerëzit që nëse ne mbrojmë mjedisin, atëherë ne do kemi një tokë, një vend të pastër për fëmijët tanë për të jetuar. Dhe nëse ne vazhdojmë hapat që kemi nisur, së shpejti ne të shkatrojmë botën. Në mënyrë që të sensibilizonim dhe të ashtrinim, si të thuash, të gjithë projektin, ne menduam që të shpërndanim dhe disa fletpalosje. Fletpalosjet kishin tematikën e mbrojtjes të ujit, të tokës dhe të ajrit, që janë më të prekshme në qytetin tonë. I shpërndam në të gjithë qytetin, në mënyrë që të gjithë qytetarët të informoheshin dhe të sensibilizoheshin, të arrinin të kuptonin që kanë gjithçka ata në dorë dhe mund të ndryshojnë shumë gjëra. Gjithashtu, gjatë prezantimit që u bën në qendrën rinore, janë prezantuar shumë postera të krijuar nga nxënësit, gjithashtu edhe prezantime në PowerPoint edhe në formën e videove që tregonin mënyrën se si ambienti ishte i ndotur dhe se çfarë ne mund të bënim për ta pastruar atë.
Gjithashtu një vajzë shumë e talentuar në shkollën tonë me emrin Nadia Kosova. Ajo ishte shumë e talentuar në piktura dhe krijoi disa piktura shumë të bukura, të cilat u prezantuan në qendrën rinore dhe ato paraqisnin mënyrën se çfarë do të ndodhte nëse ne e mbronim botën dhe çfarë do të ndodhte nëse ne vazhdonim të shkatronim atë. Ju si brez i ri, çfarë problematikash mjedisore shihni në qytetin tonë dhe çfarë alternativa sugjeroni për zgjidhje në të ardhmen? E përmendët pak më parë, në fakt Andrea e përmendi edhe për qytetin e Korçës, sepse ne flasim kaq shumë për ngrohjen globale, për mbrojtjen e mjedisit globale dhe në botë dhe gjithçka tjetër, por për t'u referuar më konkretisht komunitetit ku ne jetojmë, qytetit ku ne jetojmë, pra në këtë rast Korçës. Si fillim, unë doja të flis një përtymin që qyteti tonë mban mbi vete. Është një shkaktar shumë i madh për prishjen e mjedisit, gjithashtu edhe për ndotjen e madhe të ajrit, për sëmurjen e njerëzve të tjera. Ne siç e dim, para pak kohësh qyteti tonë ka qenë i mbuluar nga migulla, dhe kjo është një gjë e rrallë për qytetin e Korçës, që është karakterizuar për ajrin e pastër, për natyrën e saj dhe për freskinë. Por kjo gjë sa vjen edhe po zhduket për arsye sepse ngroja globale po e zhduket. Këtë vit, për herë të parë në qytetin tonë ra vetëm një herë dëbor, dhe kjo është një gjë që ndodh shumë rrallë në vendin tonë, sidomos në Korçë. Korça është quar gjithmonë për turizmin e dimrit për shkak të dëborës që e zbukuron atë. Prandaj unë do të thoja që neve duhet të punojmë shumë për ta pastruar mjedisin dhe për ta ruajtur Korçën ashtu siç ne e kemi gjetur, sepse Korça është një margaritar tepër i vyer i Shqipërisë dhe gjithashtu dhe i botës. Një pikë tjetër që ishte një nga pikat më të dobta që ne vumre në momentin që po organizoni për të realizuar videon, ishte se mbeturinat në qytetin e Korçës ishin të shprapura kudo. U munduam shumë që të pastroni më sa kishim mundësi atë ditë, por pam që ndotja ishte shumë e madhe dhe ishte e vështirë të luftoje me të. Kjo ndodh për shkak se mbeturinat jo vetëm që hidhen në ambiente të papërshtatshme në rrugë apo në ambiente çlodhëse, por edhe në momentin që janë të hedhura në kosh, ato nuk janë të hedhura në vendin e caktuar në ndarje, sepse kemi parë që në Korçë ka filluar që të si thuash të punohet me këto vende të hedhjeve të mbeturinave, të cilat janë me ndarje. Si thuash, qytetarët nuk janë ende të ndërgjegjësuar për të marrë përgjegjësinë për të hedhur mbeturinat në vendin ku duhet. Atëherë unë mendoj se sensibilizimi duhet nisur që nga gjërat e vogla, që nga mjeturinë e vogël, e cili çdo qytetar mund ta hedhë në vendin e caktuar dhe në kosh dhe jo për tokë, duke filluar dhe duke kaluar në gjëra më madhore dhe kështu duke filluar duke mbajtur mjedisin sa më të pastër dhe sa më bukur për syrin e njeriu dhe të turistëve që vijnë vizitojnë qytetin e Korçës. Gjithashtu duhet t'jap edhe një këshill mbi të gjithë rinin, pasi gjatë gjithë kohës jemi ne ata që themi që ambienti është i ndotur, bashkia nuk bën asgjë, por në të njëjtën kohë jemi edhe ne ata që po e krijojmë këtë ndotje, po hedhim ne mbeturina dhe nëse neve nuk do të krijojmë ndotje pa kriter, atëherë vendi do të jetë më i pastër dhe nuk do të ketë ndotje. Kjo është diçka që të gjithë duhet të sensibilizohen për të hedhur të gjitha mbeturina në vendin e dur dhe jo kudo. Jo në ambiente publike, ambiente çlodhjeje, pasi ka shumë vende në Korçë të cilat janë ambiente çlodhjeje për të gjithë moshat, edhe atje shohim mbeturina kudo, të cilat janë hedhur pa kriter nga njerëzit. Prandaj neve nuk duhet të hedhim asnjëherë mbeturina në tokë. Ky është edhe mesazhi që ne donim të përcjellim tek qytetarët e Korçës, pasi ne flasim shumë për ndotjen dhe jemi të vetëdijshëm që ne po e ndotim vendin, por nuk jemi të vetëdijshëm se sa fort kemi për ta ndryshuar atë. Sepse mbase jemi si të thuash të stepur nga gjithë kjo ndotje që shohim dhe ndihemi si të vegjël përballë gjithë ndotjes, por ne mund të bëjmë vërtet ndryshim dhe nëse sensibilizohemi dhe vërtet ndjekim ato hapat për ruajtjen e mjedisit, sigurisht që mjedisi do të ndryshojë. Po mbrim kështu pak nga pak në minutat e fundit të bisedës sonë në studio për të përcjellë pse jo edhe një mesazh për gjithë dëgjuesit e Radio Manuel në programin Music Plus. Cili është sekreti për të jetuar në harmoni me natyrën dhe për të mbrojtur kështu planetin por dhe veten tonë? Atëherë sekreti për të jetuar në harmoni me natyrën dhe për të mbrojtur kështu planetin dhe vendin tonë është që ne të duam natyrën ashtu si ne duam dhe veten. Ne duhet të nisim të sensibilizohemi nga pak, që nga brezat më të vegjël deri te ata më të rritur, duke filluar kështu duke bërë ndryshim dhe duke mbrojtur natyrën me sa më shumë të mundemi dhe sa herë të mundemi. Atëherë ne duhet të fillojmë duke pastruar lagjet dhe më vonë duke u mbledhur gjithë komunitetin dhe duke pastruar kështu vendet akoma më të mëdha, duke bërë një fushatë të madhe për gjithë qytetin e Korçës dhe kështu duke përhapur këtë sensibilizim jo vetëm qytetin e Korçës, por edhe në qytetet e tjera dhe Shqipëria do të ndërgjegjësohet dhe do të pastrohet nga pak dhe nga pak. Atëherë sekreti është që ne të nisim sensibilizimin nga vetja jonë.
Në qovë se neve do të dërgjejsojmi që të mos hedhim beturina në tokë, atëherë natyra ne do të nadoj më shumë, se që nadoj në këto momente. Dhe në qovë se se cili sensibilizohet për të bërë këtë gjën dhe do të mere nisma nga personat të ndryshem, atëherë do të kemi një mjedisme të pastër. Sepse jam i sigur që gjithkush të pak të një herë në jetën e ti ka edhur një beturin në tokë. Për në qovë se ai do të reduktojat edhe mos e bëjmë asë një herë, vendi do tjetë me i pastër dhe natyra do tjetë me bukur se sa është në këto moment. U mendoj se gjithë sekreti për të jetuar në harmoni me natyrën fillon nga vetë ne. Ne duhet jemi të përgjegjshëm. Është vetë përgjegjësia sekreti pasi gjërat fillojnë të ndryshojnë nga ato më të vogla, edhe pse mund të duket si diçka e parëndësishme, një mbeturinë e hedhur diku, në fakt ajo bën një ndryshim shumë të madh dhe duhet të ndërgjegjësohemi të gjithë dhe të tregojmë të përgjegjshëm pasi natyrën e kemi marrë hua fëmijëve tan. Ne do t'ja lëmë atyre, nuk është e jona, por është e brezave që vijnë më pas. E kush më mirë se ne nxënësit e shkollave mund të fillojmë dhe të sensibilizojmë shtetin tonë të Korçës. Atëherë ju bëj thirrje të gjithë të rinjve dhe të gjithë bashkëmoshatarëve të mi që të fillojnë nga pak të sensibilizojnë bashkë qytetarët e tyre dhe gjithë komunitetin që ne të mos e shkatrojmë vendin e mrekullueshëm ku ne jetojmë, por ne të shpëtojmë atë duke jetuar kështu në harmoni me natyrën. Javën që vjen, nxënësit e shkollës së Misoklik Ermeni kanë menduar që të sensibilizohen të gjithë dhe të dalim dhe të pastrojmë ambientet ato që evidentuam tek video, janë pikat më të ndotura në Korçë, të dalim dhe të pastrojmë dhe janë të ftuar të gjithë për të bashkuar me ne. Dhe sa më shumë veta të shfaqen, aq më shumë mundësi do të kemi ne që ne ta pastrojmë qytetin më shpejt dhe ta kemi atë më të pastër. Atëherë në fund të kësaj interviste ne duam të mos harojmë pa përmendur edhe mësuesen ton që organizoi të gjithë këtë projekt, mësuese Vasilikën, gjithashtu edhe të gjithë stafin e shkollës, të cilët na hapën rrugën për të bërë një projekt sa më të mirë. Kemi mbritur kështu pa nga pak në minutat e fundit të bisedës sonë në studio. Ju keni qenë përfaqësuesit, mund të themi kështu, të gjithë bashkëmoshatarëve tuaj dhe të nxënësve të tjerë të shkollës, por pa diskutim edhe pse jo të stafit, duke përcjellë gjithmonë edhe më tepër gjithçka që ju keni realizuar së bashku duke bashkëpunuar në këto projekte dhe në këtë nismë kaq të veçantë dhe kaq të rëndësishme mbi gjitha për qytetin e Korçës. Ju falenderoj më konkretisht, falenderoj Kristin, Jessica-n, Amandën si dhe Andrean që ishin me ne në studio në ditën sot me dhe ju uroj me të vërtet shumë suksese në rrugtimin tuaj të dijes, por pse jo edhe në projekte të tilla me të vërtet shumë të mira për ju personalisht, por edhe për qytetin e Korçës. Ju falenderojmë ju për mundësinë dhe mbështetjen që na dhatë për ta bërë që zëri jonë të përapet në të gjithë shkollat dhe në të gjithë Shqipërinë që ne të kemi një ambient më të pastër.